Nimecil. Se spun atut në fjali privetit. A mo që se ke ledzu kërkon edhe se ke një kërkon e që po. Veç me mendime tua. Po, mëre, Hajde. që, vesh me nëj pak. Meno, Gjil, meno. Që ngu qëto, ngu. E vetë njëri është si lopsi, kimiko. E jeta është si liber, fleture. Që ata na duhet me posë kujdes qka po bujmë e qka po shënujmë qatë liber. Se nuk shrihet mo. Bravo, Gjil, klumë të aqë, farë fjalie me vene këtë thonë. E Mishe, pse Gjil nuk bosh pra ti qështo, po ma një dhne me vlane nuk folë? nuk fulli me të, jo me qëfar. Se more Gjil, po sa mirë fe, se du të me posë kujdes, qka bojmë, qka folëm, se qka shkruet, nuk fshiet ma. Jo, se sori një moja, diçka apet dhe thët, jo, vetë kom dit, vetë kom bu. Jo, nuk i një moja, heç kërkuj. Jo, me qëfar. Ka një qa ko gale Gjil që thot, të vetët me bo këto, mi folë, mi një mu, sen sër që thot ajo në peboj vetë, pe di vetë. Ti tash mësum në gjyko këtë, unë e thash se e the, thuje i fjali, le mësum, mësot e mu qa bëj.